A të vjen keq ndonjëherë që s'un e kontrollon veten? A të vjen keq ndonjëherë që fol pa u dasht me fol? A të vjen keq ndonjëherë që gjuha jote formulon shumë ofendime dhe sharje? A të vjen keq se ndonjëherë sjelljet e tua nuk korrespondojnë me sjelljet e Kur'anit dhe Sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam? A mërzitesh ti ndonjëherë që sjellja jote nuk është ashtu siç e don Allahu subhanahu wa taala? Sikur që mërzitesh dhe rrin para pasqyrës me orë të tëra ndoshta vetëm për ta zbukuru pamjen e jashtme, e ndoshta ajo pamje e jashtme nuk i pëlqen askujna. Kurrë pejgamberi sallam nuk ka sha. Kurrë pejgamberi sallam nuk ka formulu fjalë të ndyta. Andaj nuk ka mundësi dikush me qenë afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e as sunetit të tina, ndërsa gjuha e tij kullon me fjalë të liga, kullon me fjalë të pista dhe të liga. Si ka mundësi ai njeri pastaj i njëjti me thanë, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam.